Nga ora 18:00 së dielës, policia e shtetit do të kalojë në gatishmëri të përforcuar për protestën kombëtare të lajmëruar nga opozita ditën e hënë. Gatishmëria do të zgjasë deri në një urdhër të dytë, ndërsa prej ditësh uniformat blu kanë nisur hartimin e planit të masave të sigurisë për mbarvajtjen e tubimit kombëtar të opozitës. Për këtë, krye polici i ri Ilir Proda ka thirrur në një mbledhje pas ditën e së dielës drejtuesit e policisë së Tiranës dhe shefat e komisariateve. Ndërkohë, informacioni u është kërkuar dhe drejtorive në qarqe mbi organizimin, numrin e personave që pritet të marrin pjesë në tubim dhe identifikimin e individëve që mund të përbëjnë rrezik për cënimin e sigurisë publike. Burime bëjnë me dije se policia ka siguruar informacionin në rrugë operative mbi akset që pritet të bllokohen, ku sipas të dhënave mund të digjen edhe goma automjetesh apo kazanat e mbeturinave në shenjë simbolike. Kryeministria, Parlamenti dhe Bashkia e Tiranës po ashtu do jenë të mbuluara me shërbime policie dhe forca speciale. Nga ana tjetër, plani i masave parashikon grupe shërbime shërendi dhe forca speciale të lëvizshme në varësi të problematikave që do të shfaqen ose për devijimin e qarkullimit rrugor. Mjetet ujhedhëse dhe pajisjet e tjera për shpërndarjen e turmave po ashtu pritet të dislokohen në disa zona për shkak se protesta nuk ka një agjend të qartë. Ndërkohë, në një njoftim zyrtar, policia e shtetit i bëri thirrje qytetarëve të shmangin lëvizjet me automjet në kryqëzimet hyrëse në Tiranë, por edhe ato brenda kryeqytetit. Ndërkohë, uniformat blu apelojnë organizatorët, drejtuesit, pjesëmarrësit në tubim dhe përfaqësuesit e subjekteve politike që të ushtrojnë të drejtën e tyre në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi dhe të shmangen nga çdo akt që cënon sigurinë publike, jetën dhe çdo akt dhunë ndaj institucioneve shtetërore, pronës publike e private, ndaj punonjësve të policisë, përfaqësuesve të mediave dhe qytetarëve.